Covid-19 nisi të përhapet në Itali që nga mesi nëntori të vitit 2019, kështu thuhet në raportin e ri të botuar nga qendra amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve. Një ekip kërkimor nga Universiteti Milanos në Itali analizoi ekzemplarët e pjesëve orofaringeale të mbledhura gjatë shtatorit 2019, shkurtit 2020 nga 39 pacientë dhe njëri prej tyre u zbulua me acid ribonukleik të koronavirusit SARS-CoV-2. Sekuenca u identifikua në një monster të mbledhur nga një djalë 4-vjeçar që jetonte pranë Milanos dhe nuk ishte raportuar histori udhëtimesh. Sipas raportit, fëmia më 21 nëntor filloi të kishte simptoma të tilla si koll dhe rinit, rruf. Më 39 orë ai u dërgua në departamentin e urgjencës me vështirësi në frymarrje dhe të vjella. Më 10 orë kishte shfaqur një skuqje të lëkurës të ngjashme me fruthin. Simptomat COVID-19 mund të përfshijnë sëmundjen si Kawasaki, sindroma inflamatore, manifestime të lëkurës që shoqërojnë infeksione të zakonshme virale, të tilla si lija dhe fruthi, nënvizoi raporti. Sidoqoftë, siç shpjeguan studiuesit, ekzemplari i shtupës orofaringeale në vend të një tamponi nazofaringeal, mbledhur fillimisht për diagnozën e fruthit, nuk ishte ideal për zbulimin e koronavirusit, por ky studim konsiderohet me rëndësi epidemiologjike sepse ofron më shumë informacion mbi kohën dhe hartëzimin e rrugëve të transmetimit të virusit. Gjetjet mund të ndihmojnë në shpjegimin e rrjedhjes së shpejtë të virusit në Lombardi, në valën e parë të pandemisë.